Cili është gabimi që s'ja fal vetes kurrë? Gabimi se s'ja fali vetes kurrë. Që e ke bo dhe ke ra pishman. Vallaj. Gjithë njerëzit jemi të gabush. Si jam e gjallë, se s'jam dëshmor. Vetë se jam gjallë, se s'jam dëshmor. E gjëja më e bukur, e kam një grua fantazi. E kam edhe shok edhe grua. Mi ka dhonë edhe dy luaj edhe një luanesh. Tani vetë jam shku mësit. Vetë jam shku. Për kushte, kur për hajtë s'ma kish. Kushtet na kon total prej zero, si thonë. Si të kalesh fëmin, më nështë edhe vlla, edhe miku, edhe shoku, çdo kush me interesat. Disponim, qysh po kalon? Mirë, me disponim mirë. Dita është lirë një Skënderajt, mirë është. Po festoni sot? Po, pak a shumë. Pse po thu pak a shumë? Po, po shihet çka u bojnë këta politikanë, që 34 herë një mos mu zgjedh, shtetë. Nuk e di, nuk kam koment për këtu. Çka mendon për jetesën? Cilat janë shqetësimet e juaja? Jetesën ma katastrofë nuk ka. Apo do më të, po të shtrejtë rrymën, apo të, po të shtrejtë artikujt, apo do po të, çdo sen, po ka të rrinë një vend. Po ka... Çmimet e nalta, apo thu pagat një vend? Çmimet po fluturojnë, a pagat po s'kanojnë. Nëse i kishin rrit pagat, a e shkon në rregull tani edhe me çmimet nalta? Po, një punëtor, sikur na të kish marrë rrogën. Sa? 600 euro, 700 euro, i shko okej. Mesatarja që mendon e po. A kur ti merr rrogën 300 euro, 350 euro, çka me bon? Me to, a me pagu rrymë, a me hongër, a me pi, a me pagu ujë, a me ble harq, a me ble harq, a çka, çka? Kështu, më të dhimt ata, çka janë shku për këtë vend. E kanë rrokë në dorë ata që se unë jam edhe invalid i luftës. E, në Pashtrik jam ra në pritë, me Mujë Krasniqin, 41 në vra, në nonin kanë zonë e rëbë, Nja 30 a 30 diçka jena pështue. Ti na plagu se jena Po më të dhimt ata që i kanë derdh gjakun për këtë vend. Kush po udhëheq edhe qysh po udhëheq. A mendon që edhe po e lëshojnë vendin për çfarë arsye, pikërisht, sidomos ta të rinjt? Tani në po, edhe për atë arsye, po edhe e kanë shu, e honë e donë, e gjithë e kanë shu vendin. Tash sidomos krejt. Të Unë... Çka po shohin jashtë, pse? Pse krejt? Perspektiva ma e mirë. Gjermania. Perspektiva ma, jeta nështë ma ju duket ma e mirë. A ju duket ashtë? Ja, jetë si në vend tënd s'ka. Jo, jo, jetë si në vend, në dhe tënd s'ka. Jo, me jau mush nështë menën t'rive, po se na për t'ri e kina po lirinë. Po, nuk ka si vend jetë, s'ka kërkush. Mena s'ka shku kurrë, me shku në gurbet. 51 vjeçar jam, kurrë, kurrë s'më ka shku. Dy djem e çikë kam. A ka shku dja? Jo. Do mi njek rrugën e... Me desht me shku, pe zojna shembull, a i lejon? Qyre, tash e o, demokracia. Mi penguj se pengoj, a dëshirë s'kam. Më sa për vete, e kom posë dëshirë, qaq për... Sa po po e prindve sot, krahas me kohët e kalume që ka qenë edhe. Nuk o keq, nuk o mirë, mirë. Mos shka, qa po ta përmenja, shkon? Ja, nuk besoj. Unë dëgjon. Më dëgjon se e din se i kom sakrifiku për këtë vend. Për ata nashta edhe dëgjon. I modhi, i modhi edhe një muj e kryn akademinë ushtarake. Si se për ta? Faleminderit. E ka zgjedha drejtimin, shkue, e ka motivue. Edhe këtu ka punë, veç a mendon që edhe po zgjedhen pak këtu shqiptarë që ka me punu. Për shembull këto ki raste që s'e merr ba ushtellën, s'punon, me shku jashtë punon. Zgjedhen pak, s'pe bëj se marrë. Tonë deputeta s'unë më bojnë. Tonë deputeta s'unë më bojnë. Ka cinë me marrë, a? Ka cinë, paktinë, çdo bujqësinë, duhet me gjetë njeri vetën ku e meriton. Duhet me punu atë sen që ka meriton. Mos këshyrë me punu një sen, qyre unë, ku më di sa më pagu në s'dije me punu gazetare, gazetare. Unë e kam presionin tem edhe e punoj presionin tem me vullnet, me dëshirë. E, cili është gabimi që s'ja fal vetes kurrë? Gabimi që s'ja fal vetes kurrë? Që e ke ra pishman. Vallaj. Gjithë njerëzit jemi të gabush. Si jam e gjallë, se s'jam dëshmor. Vetë se jam gjallë, se s'jam dëshmor. Është gabim. Ky gabim. Kontributin që Faleminderit e juve. Cila është gjëja më e bukur që ka? Gjëja më e bukur, e kam një grua fantazi. E kam edhe shok edhe grua. Mi ka dhonë edhe dy luaj edhe një luaneshë. Pak si u njoftova, ke me mëset, a vet, a jo, qysh? Jo, më tregu se u njoftue, nashta edhe... A është interesant? Edhe, edhe, jo, interesant, qëtu në shesh. Po, po, atë që ke shesh? Qëtu, qëtu shesh, edhe po, e kena po se ditën e parë mas lirimit, po tu bu ushtarët e UÇK-së, edhe masi e krytëm atë manifestimin tonë, tu dolë e veta, ishin konë dy shoqe e veta. Hajt, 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 dikur u njoftum për e me, thash, tani vetë më shku mësit. Vetë më shku. E që shku Qa ju, qa ju tha? Pas mu i shku te daja. Te daja e çikës, thash qështu, qështu, jam njoftu me, me Estonën, tha, një, tha, unë po shkoj, tha, për sa më bo, Thash, në rregull. Nëse të më se nëse zatet, nëse atëherë telefon s'kena pas. Po zatet se në 2000 ka ndodhur kjo. Shkoj, nëse dola në shtonë Skënderaj, na qëta kena pas, del shumë, po ne shumë ka pak, në të me kenë këtu. Edhe po më thirr ai djali, ai daja i shoqës, a dhe tha të ka thirrë baba i i asaj çikës, shkova. Një dy llafe me ti. Po i ka një dy llafe, shkova piva i kafe te ta, U murë, se na një atëherë jetë shumë në katun. I ka një 17 km prej Skënderajt, ata në Klinë të jetëshin, edhe u murëm gjaj, deri te shpia, për kushte, kur për hajtë s'ma kishtë. Kushtet në konë, total, pej zero, si thënë. Tani të nesrit, masi më qëtë nesrit kishë quhet atë mikun e vetë, baballaku si thonë na, edhe ma boni pa. Po përori që ato. Po përori që ato. Kjo më e bukur s'ka ndodhur. Kjo më e bukur si ka ndodhur. A mendon se më mirë ka qenë qaj kohë sa i përket respektit, dashurisë, a sot, sot interesa më. Sot s'ka respekt. Sot veç interesi unë. Çdo sen veç interesi. Edhe ja për jot në shtatë. More çdo sen. Nashta veç fëmija e prindi, ndaj fëmijës nuk ka interes, edhe fëmija ndaj prindit. Si të kalesh fëmin, më nashta edhe vlla, edhe miku, edhe shoku, çdo kush me interes e Pat interes ka me të kap për qafës, pat interes ka me thonë, ik më se s'vyn kë, ik më se s'vyn kë. Dhe më faleminderit shumë që gjithë e komendo me neve, bënë mua vetë. Jam i gatshëm çdo herë, kush çfarë... Jena mediumi shqiptar që krejt. Një më hapë follow, si ja e kam follow. Facebook e ki në YouTube, pa në follow nëse s'e ki Facebook. është shqiptar që Cili është gabimi që s'ja fal vetës kurrë? Gabimi që s'ja fal vetës kurrë? Që e ki bo dhe ke ra pishman. Vallaj. Gjithë njerë, njerëzit jemi të gabush. Si jam e gjallë, se s'jam dëshmor. Vetë se jam gjallë, se s'jam dëshmor. E gjëja ma e bukur, e kam një grua fantastike. E kam edhe shok edhe grua. Mi ka dhonë edhe dy luaj edhe një luaneshë. Tani vetë më shku mësit. Vetë më shku. Për kushte, kur për hajtë s'ma kishë. Kushtet në konë, total, pej zero, si thënë. Si të kalesh fëmin, më nashta edhe vlla, edhe miku, edhe shoku, çdo kush me interes e Disponim, qysh po kalon? Mirë, me disponim mirë. Dita është lirimit Skënderajt, mirë është. Po festoni sot? Po, pak a shumë.